është një kënaqësi e madhe dhe një bekim i madh që njerëzit kemi shumë xhan Ermonela Jaun e presim sot në bashkinë e Tiranës. Sot është një ditë shumë e bukur se ajo jo vetëm do të marrë emrin e qytetit, kullën e saat e Tiranës, një simbolik të vogël që mund ta marrë me vete në New York, në Madrid, në Tokyo, kudo tjetër që shkon, por edhe një mënyrë për të thënë që ne jemi shumë mirënjohës për kontributin tënd. Je një ambasadore, ndoshta pa pagesë, je një imazh i Shqipërisë moderne, Shqipërisë që punon, Shqipërisë së mirë, Shqipërisë së mbar. I Shqipërisë që beson ke talenti, ke djersa, ke puna, ne të duam shumë, edhe dashuria e madhe në fakt është shprehur që në mes të këtij muaji, që në mes muajit kaluar në fakt, kur janë shitur të gjitha biletat. Kështu që për gjithë ata që ndoshta pezbatohen që koncerti sot në darkë është i shitur, ne kemi një lajm të mirë, do të kemi edhe një skenë jashtë me një ekran të madh dhe me karrige për gjithë ata artdashës që do donin që të shijonin, qoftë edhe nga jashtë, atë mrekulli që do të adhurojnë teatrin e operës dhe baletit. E dashura jon, zemra jon, Ermonela Jaun. Jemi shumë mirënjohës për ty dhe doja që këtë simbolik të vogël të sahatit, që pavarësisht se të jenë fasha orare të ndryshme, ndryshe jenë në Azi, ndryshe jenë në Amerikë Latine, në Amerikë Veriore, ndryshe në vende ndryshme të Evropës, në lidhje edhe me Perëndim, po është gjithmonë tregon orën e Tiranës, tregon orën e saktë të Tiranës, për t'i thënë vetes që ndoshta është gjithmonë koha për të bërë një shkëputje të vogël dhe për të kthyer të zemra jote tek shtëpia jote, por edhe për të kujtuar që pas pak kohë ne do të jemi për qyteti europian i kulturës, i mesdhetar i kulturës. Kjo do të thotë që nëse ke miq dashamirës, partner që do t'i ftosh të bëjmë ca gjëra të bukura në Tiranë, ne do ishim të bekuar dhe të lumtur që të ndihmojmë. Kjo është për ty në emër gjithë qytetit të Tiranës. Faleminderit shumë, faleminderit për vlerësimin. Dhe është një ndër këto, një ndër vlerësimet, një ndër dhuratat më të bukura, sepse pikërisht do të kënduar në Shqipëri, në MMB-un tim, në këtë teatr ku unë rrita, ku filloi ëndra ime. Që u bëra kjo që u bëra sot, pikërisht këtij vendi, jo vetëm këtij teatrit, duhet t'i jap këtë eksperiencën time që kam marr pikërisht që në hapat e parë këtu dhe t'i jap pak dashuri dhe pak mirënjohje të asaj dashurie që më ka dhënë ky vend dhe çdo zemër shqiptare. Dhe jam shumë e lumtur sepse jo vetëm unë do këndoj në këtë performoj në këtë gala, por kemi drejtorin artistik, drejtorin, dirigjentin Jakob Osipari, maestro. Dhe një kolegun tim jashtëzakonisht të talentuar, tenorin me famë ndërkombëtare, tenorin amerikan Charles Castronovo, me profesorët e orkestrës, kështu që do jenë shumë zemra, që do japin shumë dashuri, njerëzve që na kanë dhënë dashuri. Faleminderit shumë. Ermonela, dhe kur flet duket se u këndon. Shihemi sot në darkë, disa në opera, disa jashtë, po të gjithë bashkë për Ermonelën tonë. Faleminderit.